Ky sport për mua ka qenë një pasion shumë i madh. Dëshira për ta nisur këtë sport ishte që në moshën 5 vjeç, por unë e nisa në moshën 13 për arsye se prindit më shumë ishin fokusuar ke shkolla, ke shumë gjëra të tjera që ishin primare për jetën. Por dëshira ime dhe pasioni i madh për të vazhduar boksin ishte një dëshirë e zjarrt për brenda dhe doja me çdo kusht ta nisja. Ëndërroja të isha një luftetar i një sporti individual. Pata fatin e mirë në moshën 13 vjeç kur unë nisa erdha tek palestra e Universitetit të Sportit ku unë edhe u diplomova. Këtu kalova një pjesë të madhe të hapave të mia të karrierës bashkë me trajnerin e mirë njohur Saad Bushatin, i cili është dhe pedagog i dendës boksit të ky universitet. Me të krijova një afrimitet dhe një bashkëpunim shumë të madh. Ai u kujdes për mua si sportist, si mik, si bab, si shok dhe patëm fatin e mirë që arritëm shumë suksese së bashku. Albani ka marrë pjesë që në moshën deri në 16 vjeç, ka dalë 2 herë kampion i Shqipërisë. Pastaj me moshat 16 deri në 18 vjeçar, po ashtu kampion absolut. Me këto grup mosha ka qenë edhe sportisti më i mirë, është shpallur edhe si sportisti më i mirë i këtyre aktiviteteve. Po ashtu me të rritur ka dalë që në moshën 17 vjeçare ka arrit me dalë kampion i Shqipërisë dhe i pa mposhtur në çdo aktivitet kombëtar. Rezultatet e tij kanë qenë shumë të mira edhe në arenën ndërkombëtare. Ka fituar shumë herë kupat e Ademjashari të zhvilluar në Kosovë, në Maqedoni, Gongu në artë disa herë pjesë marsë dhe fitu si gongu të artë. 2 herë pjesë marsë i lojrave olimpike europiane. Edhe aty ka qenë shumë i sukseshëm, duke u përballë me sportistët më të mirë të Europës. Ka marrë pjesë edhe në botrorin më të fortë që ka pa historia boksit ndonjëherë, i cili arriti të dalë vend të tretë në botë. Ishte një rezultat që na bëri krenar gjithëve, edhe ai rezultat mund të themi jo vetëm ishte historik për boksin, por për sportin shqiptar në tërësi. Tani në këtë sport që ne ushtrojmë dhe sakrifica e madhe është plus 3 vitës është edhe mbajtja e peshës. Pasi ne luftojmë me peshat barabarta me kundërshtarët edhe ajo është një sakrificë e madhe për të kapur peshën. Stërvitja është e madhe, kur jemi afër i garë mund të bëjmë 3 herë në ditë. Për mua çdo ndeshje është e rëndësishme. Unë nuk neglizhoj as edhe një kundërshtar, qoftë i dobët, qoftë i mesëm, qoftë shumë i lartë. Për mua në ring është njësoj dhe unë do t'jap maksimumin 100%, sepse ky sport grusht është. Pasove i grusht mund të përfundosh në knockdown edhe mund të hash nga kushdo. Do t'jesh shumë vigjilent, do t'jesh shumë i përgatitur edhe kjo është diçka që do t'jetë primare ke boksierët. Edhe këtë unë e kam shumë theksume ke koka, nuk do të neglizhoj kurrë për këtë pjesë. Unë jam moshën 28 vjeç dhe këto vitet në vazhdim për mua do jenë shpërthyese. Pas një karriere të mirë olimpike, boksierët mund të kalojnë edhe në boksin profesionist. Dhe në profesionizëm duhet një përkushtim shumë serioz edhe neshë duhet t'jenë shumë të forta. Nëse donë që të ngrirë sa më lartë duhet t'kesh përplasje me boksierë shumë të fort. Një boksier duhet t'ketë një psikologi të fort më përpara se sa t'ketë energji dhe kontrole. Sepse me psikologji mund të arrish shumë gjëra aty brenda në ring. Mundesh të menaxhosh situatën, energjinë tënde, nuk duhet të kesh frikë, sepse ti mund të jesh një boksier shumë i mirë, por të mungon guximi për ta bërë atë veprim që ta kapësh kundërshtarin. Dhe derisa të mendosh ti ta bësh, ka marrë punë kundërshtari me ty. Edhe guximi është shumë primar dhe kryesor. Edhe qetësia është arma më e bukur në ndeshje. Unë historikisht kam arritur ti menaxhoj këto luftra pasi jam përplasur me shumë boksier, me boksier që janë të ashpër, me boksier më të mëdhenj se unë, me boksier më të rëndë, me boksier më të shkurtër, me boksier më luftarak dhe eksperiencat që kam krijuar dhe
punimi I fort në strevitje për të menaxhuar këtë gjë, ja, është arrit si qec të unë për të izgjidhur këtë luftë. Vetëm e rëndësishme është që unë të jem gjithmonë gati, të jemi strevitur dhe menaxhimin në ring pastaj dita bëjmë më së miri. Ne jetojmë në një vend ku shoqëria është e ashpër, njerëzit janë të ashpër. Kur të ndodhë një rastësi me njerëzit në rrugë, do të eci me këtë idenë, mi syqor, mi veshur. Në të faktet, jemi në një sport ku luftojmë dhe është sport me grushta, por që ndodhë në ring, gelet në ring dhe si shifet dhe në fund me kundështarë, ne përqafojmë, puthemi, jemi të gjakosur. Ndërsa në rrugë kjo gjë nuk shfaqet, prinesh, ne jemi shumë tolerant dhe këtë gjë doja që gjithë njerëzit ta kishin, të merreshin me sport, sepse aty mundën të shprehin energjitë e tyre nëse janë dhe të mërzitur me punën ose me ndonjë njëri që mund t'i ketë mërzitur, stresuar. Unë ju sugjeroj që të merren me sport, sidomos sportin tim individual, pasi është I duri për shkakim energjisë negative. Sepse un jam nga ato sportista nëse hum un jap dorën dhe ul kokën vazhdoj të bëj stërvitje nuk kanë kohë. Ama ça fitoj duhet më jepet sepse ky sport është mundim, është gjak, është dhirës, është shumë sport I fortë dhe I bukur, është edhe shumë I fortë moralisht. Edhe sedra është shumë e madhe. Edhe kjo gjë është krijimi I një mentaliteti të një kampion. Edhe ti je kampion duhet të jesh sa më I thjeshtë dhe sa më punëtor. Albani që në fillimet e veta ka spikat me mënyrën e tij të boksit. Shumë I zgjuar në mënyrën e boksit. Një teknik të veçantë. Pra, gjë që ka qenë I veçantë nga sportistat e tjerë. Pra, ka spikat gjithmonë. Për nga zgjuarësia, nga ana teknike, nga ana e forcës në momentet e caktuara kur pra je shpërshtat çdo ndeshje, çdo kundërshtarit në mënyrën e duhur, në mënyrën më të mirë të mundur. Nuk e mendoja kurrë që do arrija të isha një kampion I madh edhe një medalist I vetëm për vendin tim. Dhe më thonë, unë ndëroja, thoja, kur do marrë një ditë pjesë, jo të arri të fitosh andeshën, sepse konkurenca është shumë e vështirë, kundërshtarët janë shumë të fortë, shrej që të arri të afrohem titullit botës të boksit profesionist, dhe përsa po vazhdoj dhe në boksin e AIBE-s, që është boksi olimpik, dua të arri shumë dhe këtu të kem sukseset më dha. Janë dy disiplina, profesionizmi dhe olimpiko. Olimpiko është AIKA e boksierve ku nga aty dalin dhe boksierët e mirë profesionistë që promovohen dhe janë në rendigje për të vazhduar ndeshjet për titull bote. Por në atë moment, sa është AIKA në boksin olimpik, aty ka përplasje me boksierë vetëm të fort. Nuk ka asë edhe një boksierë dobet, se në profesionistë mund dodi që ke boksier që nuk është I nivelit lartë dhe atë mundesh ta kalosh, ti është një boksier kundërshtar I rradhës që ty të ngren pak në renditje. Ndërsa në boksin olimpik është eveniment ku aty kushdo që të bi mund të bi ish kampioni olimpik, ish kampioni botës në fuqi, kampioni Europës, nuk ke asnjë të këqij. Aty janë gjithë mirë. Aty nuk ndikon as miku, as fama e madhe, as menaxheri I fort. Aty je I zoti, po dhe më të mirën, po të eci, e meriton. Nëse ti nuk e jep, e meriton tjetër, është sport, të themi. Edhe kjo më ka pas pëlqyer më shumë se sa ke profesionizmi. Kampion bote në profesionizëm edhe mund të arrijet, por në olimpik është shumë vështirë. Është shumë vështirë sepse konkurenca është shumë e fortë. E ndjej sikur nuk do dalim kur së boksuaj dhe mendimet për kohën që do plakëm nuk është se me vinë, por mendoj dhe besoj se do jetë e duhur për të mësuar fëmijët e vegjël, pse jo, të njerëz që duan këtë sport dhe të mundohem t'i jap të mirat edhe më të mirat që ka mund që t'i arrit t'i nxjerrë kampiona, do me thonë evenimente tila që edhe në fund të përmendet u shpallë kampion në boksie dhe I trajnuar nga kampioni që bëri historinë për atë parë në Shqipëri.
kjo është diçka e bukur, sepse I bie të jetë palestër kampionash, dhe kjo është diçka që e kam menduar. Nëse unë do vazhdoj këtë pjesë, këtë duhet të realizoj të stërvis dhe të nxjerr kampiona me cilësi dhe teknik shumë të lartë, të barazohemi edhe me shtetet e tjera, sepse të thash nuk na mungon asgjë, vetëm kushtet, pak kushtet e duhura për të stërvitur, por teknikën dhe mendjen dhe shpirtin luftarak e kemi. E kemi më shumë se askush tjetër.